Greva e përgjithshme në Greqi ka paralizuar pikën kufitare të kapshticës. Qindra makina të vogla, autobuze, madje edhe kamion kanë mbetur të bllokuar në kufi, që nga ora 9 e mëngjesit të së martës është lejuar vetëm kalimi i këmbësorve, pasi doganierët grek janë përfshirë në grevën 48 orëshe. Pasagjerët të cilët janë detyruar të braktisin mjetet dhe të kalojnë në këmbë në anën tjetër të kufirit, ankohen se nuk janë njoftuar më parë nga autoritetet shqiptare që të merrin masa dhe të mos udhëtonin në këto dy ditë. Thonë që ka grevë, se kur të hape nuk ditë. Thonë që është 18 orëshe, 24 orëshe, kush e merresh. Po do kthehemi prapë Shqipëri. O do rrim këtu gjithsa të pa bukë, pa ujë. Po këtu ka kushte për të qëndruar? Çka kushte ka? Makinë po rrim po pëlçasim nga e nxehta. Në banjë s'ka. As më fal, as në banjë nuk ka ku të vëmë. Deri tani s'është bërë asgjë. Ndërsa gjendja në kapshticë sa vjen e rëndohet, drejtori rajonal i policisë kufitare të Korçës Ismail Elezi ka bërë të ditur se gjatë 48 orëve nuk do të kalojë asnjë mjet në pikën kufitare. Krejt ndryshe paraqitet situata në Kakavi, ashtu si edhe herët e tjera doganierët grek të kësaj pike nuk janë bashkuar grevës duke vijuar normalisht punën.